në Sarand, po viden pronat publike të qeveris, të bashkis. Dhe të jetoj spaku, jo, nuk e di un, se kush deklaruar, po deklaroj un sot. Dhe të jetoj spaku, lidhjet familjare të njerëzve që janë në detyr, atje në hipotekën e Sarandës, dhe ja të ke kanë pronën. Dhe unë për këtë po flisja, që nëse ofërleja e famshme, do, po është duke jetuar emrat të përveçëm, duhet të merët dhe me nënë, dhe me babajnë, dhe me motrën, dhe me vlajnë, dhe me vjerin, dhe me lidhjet e tyre, dhe këto duhen hetuar, duhet ko. Pra ne unë thosha që ka nevoj për hetim, dhe këtu duke si kur duhet dështoj policia shtetit, po së është faj policisë shtetit, po është faj politikës që imponon policinë e shtetit dhe ushtron presion politik. Jemi në fjallin e fundit. Ndërsa, ofëlleja do të bëj punë, të qoj të jetë e suksesme në raport me spakun, po, të jetoj rastin e Sarandës. Në fjallin e fundit, masë, jam të akord me ty, spaku është i pavarur, ofëlleja, ofëlleja, jo, spaku është i, ja, po pa presion politik, pa presion politik nuk bën dot asgjë. Po vjen një politik tash. Kështu që do ju shohim kur të vini. Pikërisht këtë pyetje do të bëja, sokol. Kë do arrestoni? Do më shohësh përpara godinës shtetërore në Sarand. Të shohim. Do vetë do ta bëj denoncimin atje. Të shohim, po e bëj, po nis çe këtuja. Zoti Çelë, gjithë këto denoncime që po bën opozita dhe ju po flisni edhe në emër të opozitës për oligarkët, për krimin ekonomik, për çifte. Unë folën emër të qytetarëve të Sarandës. Okej, ju folët edhe si politikan, se normalisht po flisni si politikan. Po jam përfaqësues. A do të vijoni këto denoncime? Më dëgjoni pyetjen e lutem. A do të vijoni këto denoncime edhe nesër kur të jeni në pushtet? A do ta lejoni drejtësinë të veprojë? Tani pyetja përgjigjja do sigurisht që do jetë po, por faktet dhe historia ka treguar që qeverit nuk e kanë lejuar, kanë bërë presion dhe sistemi drejtësisë. Arsyeja pse ne u distancuam nga partneri ynë koalicioni ishte pikërisht ne e denoncuam gjithçka që po bënte në lidhje me kanabizimin e vendit, e denoncuam dhe u distancuam politikisht. Sepse jam i bindur që në llogaritë e atij e sabgjut, ishim ne viktima e radhës. Do më thënë, kurban i radhës do ishte partneri politik. Pra ndaj nuk jeni më në koalicion? Nuk jemi, më mirë në opozit. Oke. Jemi shumë blu nuk shumë. Më mirë në opozit? Po. Edhe vitin tjetër? Nuk e di, të mbeta të lëse poblë, por ne nuk kemi marë pjesë. Po në garë shkoni për qenë në qeverisi, jo në opozit. Pa tjetër, pa tjetër, flasë më minë opozit, fola si partner në koalicion, e vim, morëm ato përfajsimin ton, e pa më nëse si po ushtron të gjithë mekanizmin keqëbërës, pra kriminalitetin e kemi në qeverisje, dhe u distancuam me emisor me poblën.